Qarku i Lezhës, problematik për emergjencat civile e kërkon solidaritet dhe angazhim të gjitha institucioneve për të përballuar çdo situatë. Për të përkufizuar solidaritetin, prefekti Ndrec Deda i është referuar pikerisht ndeshjes Serbi-Shqipëri, të cilën e ka marrë dhe si bazë për të nisur komunikimin me të pranishmit. Uroj që ky shpirt sakrifice dhe solidariteti i kombëtarës tonë të përfshijë çdo qytetar, çdo punonjës të administratës, çdo ndërmarrje, çdo institucion në përballimin e emergjencave civile në qarkun tonë. Drejtori i bordit të Kullimit Petrit Gjoni kërkoi bashkëpunimin kryesisht në ndërmarrjen elektrike për të garantuar furnizimin me energji të hidrovorëve. Problemet kryesore bordi i Kullimit dediket me balltrenin, me knetën, siç ka pasur fort. Është e pashmangshme situata e rënduar që është në këtë zonë. Shtabi emergjencave civile në Lezhë në mbledhje me njësitë vendore ka prezantuar edhe problemet e vërejtura më herët, ndërkohë që vendorët kërkuan më tepër mbështetje teknike për të hartuar masa konkrete për raste emergjencash.